Mirë se erdhët. Sot do bëjmë diçka pak më ndryshe. Nuk do flasim thjesht për një teori psikologjike, por do të nisemi bashkë në një rrugëtim. Do të ndjekim historinë e Arbenit për të zbërthyer hap pas hapi njërën prej ideve më të famshme mbi motivimin njerëzor. Dhe gjatë rrugës do pyesim veten, çfarë na shtyn vërtet përpara në jetë? Ja pra, kjo është pyetja e madhe, apo jo? Pyetja që në një mënyrë a një tjetër e kemi bërë të gjithë. A është thjesht mbijetesa, apo ndoshta dashuria, suksesi, apo mos është diçka tjetër, diçka më e thellë? E po, siç do ta shohim, përgjigja mund të jetë shumë më e strukturuar se ç'e mendojmë. Dhe këtu hyn në lojë Abraham Maslow dhe piramida e tij e famshme e nevojave. Ideja në thelb është gjenialisht e thjeshtë. Nuk mund të mendosh për poezi kur të dhemb barku nga uria. Me fjalë të tjera, duhet të plotësosh disa nevoja bazike para se të kalosh tek ato më të lartat. Dhe për ta kuptuar këtë ngjitje, do ndjekim hapat e Arbenit. Okej, le t'ia nisim. Çdo ndërtesë, sado e lartë, ka nevojë për një themel të fortë. Për ne njerëzit, ai themel ndërtohet mbi nevojat tona më elementare, ato që na mbajnë gjallë fizikisht. Pra, le të fillojmë nga baza e piramidës. Tani, këtu nuk po flasim për dëshira apo teka. Këto janë kërkesa absolute të panegociueshme të trupit tonë. Pa ajër, ushqim, ujë, pa një vend ku të flesh, çdo gjë tjetër, çdo ambicie, çdo ëndërr, thjesht shuhet. E gjithë energjia jonë përqendrohet këtu, në këtë pikënisje. Dhe pikërisht këtu e gjejmë Arbenin. Imagjinoni pak, pasi humbet gjithçka në një fatkeqësi, bota e Arbenit tkurret, ajo bëhet sa një pjatë ushqim, një shishe uji dhe një batanije. Në këtë moment ai nuk mendon as për karrierë, as për miqësi. Motivimi i tij i vetëm, 100%, është mbijetesa. Hapi i parë dhe më thelbësor. Mirë, pasi stomaku është plot dhe kemi një çati mbi kokë për sonte, mendja jonë automatikisht fillon të pyesë, po nesër? Po pasnesër? Dhe këtu fokusi ndryshon, kalon nga mbijetesa e momentit te krijimi i një mjedisi të qëndrueshëm, të parashikueshëm. Tani kërkojmë siguri. Dhe ja ku Arbeni fillon të lëvizë. Streha e emergjencës ishte një zgjidhje e përkohshme, por jo një jetë. Tani ai kërkon stabilitet. Duke kërkuar një punë, sado modeste, dhe një dhomë me qira, ai nuk po mbijeton më thjesht nga dita në ditë. Ai ka filluar të ndërtojë. Me themelin e sigurt të vendosur, rrugëtimi vazhdon lart nëpër piramidë. Tani, hyjmë në territorin e nevojave psikologjike. Sepse, siç e dimë, nuk mjafton vetëm të jesh gjallë, duam të ndjehemi të lidhur me të tjerët dhe të vlerësuar për atë që jemi. Jemi qenie shoqërore, kështu jemi ndërtuar. Pasi ndjehemi të sigurt, një tjetër lloj urie shfaqet, uria për lidhje njerëzore. Kemi nevojë të japim e të marrim dashuri, të ndjehemi pjesë e një fisi, e një komuniteti. Në këtë fazë vetmia bëhet armiku më i madh. Këtu shohim se si evoluon motivimi i Arbenit. Ai ka një punë, ka një shtëpi, por e kupton se siguria nuk mjafton për të mbushur boshllëkun e vetmisë. Prandaj, ai fillon të kërkojë në mënyrë aktive lidhje, nuk po kërkon më mbijetesë, po kërkon përkatësi. Dhe tani bëhet vërtet interesante. Ky nivel ka, le të themi, dy anë të së njëjtës medalje. Nga njëra anë, është nevoja për vlerësimin që vjen nga jashtë, një kompliment, një shpërblim, njohja nga të tjerët. Por nga ana tjetër, dhe ndoshta më e rëndësishmja, është vetërespekti, ajo ndjenjë e mirë që vjen nga brenda kur arrin diçka. Shikoni si ndryshon loja për Arbenin. Nuk i mjafton më thjesht të ketë një punë, ai do të jetë i mirë në ato që bën. Merr përsipër më shumë përgjegjësi, mëson gjëra të reja. Kur merr një shpërblim nga shefi, kjo ushqen nevojën për njohje nga jashtë, por kur ndihet krenar për veten, kjo ndërton diçka shumë më të fortë, vetërespektin. Edhe këtu, këtu duhet të ndalojmë një moment, sepse Maslow bën një dallim thelbësor. Katër nivelet e para quhen nevojat e mangësisë ose D-needs. Ato funksionojnë si një gropë që duhet mbushur. Kur je i uritur, kërkon ushqim, pasi ha, motivimi bie. Por niveli tjetër, maja e piramidës, është një histori krejt tjetër. Tani, le të ngjitemi në majën klasike të piramidës. Këtu nuk bëhet më fjalë për të mbushur një boshllëk apo për të shuar një uri. Këtu bëhet fjalë për t'u zgjeruar, për t'u rritur, për të arritur potencialin tonë më të plotë. Pra, çfarë është ky vetaktualizim? Është ajo dëshira e brendshme për t'u bërë versionin më i mirë i vetes, për të realizuar plotësisht talentet dhe potencialin. Nuk është një destinacion ku thua arrita, por një proces i vazhdueshëm. Dhe gjëja magjike është se motivimi këtu nuk shuhet kurrë. Përkundrazi, sa më shumë e ndjek, aq më i fortë bëhet. Dhe ja ku e shohim Arbenin në këtë fazë. Me themele të forta, me lidhje shoqërore dhe me vetrespekt të ndërtuar, motivimi i tij transformohet plotësisht. Ai nuk vepron më për të marrë diçka që i mungon, por nga një dëshirë e brendshme për të kontribuar, për të krijuar dhe për t'i dhënë një kuptim më të thellë gjithë rrugëtimit të tij.